po klikojm action script repik 0 dhe po ndeshojm për masat e stage-it. Po lëm 1000 me 1000 piksel. Po ndeshojm ngjyrën e saj. Të gjitha këto i bëni sipas preferencës së ngjyrës dhe po lini e lëm fit in Windows. Po marrni text tools dhe text tools-et më i vështasim një font, një font family, një font size për lë 200 dhe letter spacing për momentin po lë 0 dhe në një moment do ndryshoj. Dhe color po e marr red përveç të zezës. Dhe përshkruaj fjalën Berati, ndërkohë ju do vendosni në tyrë shtëpie do vendosni emrin tuaj, jo mbiemër. Ndërkohë letter spacing mund ta ndryshoj për të ndryshuar hapësirat dhe po vendos në qendër. Në anë të select tools. Në këtë moment mund të ndryshojmë layerin, bëj double click mbi layer dhe vendos emrin text. Krijoj një layer tjetër, pra shtoj një layer tjetër, duke klikuar me insert layer dhe këtë po e vendos emrin sky. Po e vendos emrin sky sepse këtu ka për të vendosur një foto, që foton ju mund ta shkarkoni nga interneti, thjesht mund të googloni. Ndërkohë mund ta lë dhe si URL të pjesa e komenteve në YouTube. Dhe pjesa e file ti mund të bësh import, por duhet të sigurohesh që ti të kesh selektuar layerin sky. Atëherë klikojmë import to stage dhe selektojmë foton vendi ku kemi lënë destinacionin. Atëherë foto e kemi sky dhe po e importojmë, po e sjellim. Ndërkohë fotoja është shumë e madhe për masat, ndërkohë ti për masat mund e ndryshosh, klikon mbi fotot, dhe e ndryshon e lën 1000 me 1000 dhe ajo ti përshtatet stage-it. Ndërkohë x-i dhe y-i do t'i lini koordinatat do t'i lini 0. E rregulluam për masat, ndërkohë që ne të arrim të shikojmë tekstin, duhet që teksti të jetë sipër si layer dhe sky të jetë poshtë. E zhvendosim në të majt foto, dhe në pjesën e timeline, në pjesën e kohës, vendosim një insert keyframe. Pjesa e sky-t, kurse në pjesën e tekstit, vendosim thjesht një frame. Koha jonë është midis 0 dhe 50, atëherë shkoj tek 25, po shtoj edhe këtu një keyframe. Gjithmonë në pjesën e sky-t. Pra dhe sky-t. Dhe këtë unë ndaj në dy kohë. Pra midis 0 dhe 25 ai ka për të bërë diçka. Pra jam tek 25 ai do vi deri këtu. Okej. Okay. Më pas te 50-a, detyra jonë është që ai të dali, pra të largohet si foto. Por midis 25-s dhe 50-s, pra në këtë interval, ai të bëjë një far rotate, pra një pra shkojmë te free transform. Që na marri pak kur i afrojmë pjesën e konturës, deri një formë të mouse-it, formë rëmullak, kjo është pjesa e rotate-it, dhe ti vendose, përcaktoje, dhe mund të zhvendosësh pak, kjo të përfshin komplet fotoja, të jetë në bazë tekstit, dhe pra bërë një rotate aja. Dhe leta shikojmë pak të bëjmë i play, dhe përshkoj deri në fund. Ndërkohë ne duam që të afishojmë rrugën. Për të afishuar rrugën gjithkohës është create classic twin. Pra futem midis dy intervaleve dhe bëj create classic twin. Ne do bëjmë CTRL dhe enter që të shikoj pjesën e pamjes, çfarë kam bërë. Okej. Okay. Ndërkohë tani duhet që fotoja të përfshihet brenda tekstit. Atëherë shkojmë tek layer-i tekst dhe bëjmë një mask. Po të bëjmë përsëri pjesën e previews, do shikoni që komplet fotoja është përfshirë brenda tekstit dhe bën të gjitha pjesët nga 0 deri tek 25 ai do jetë, kurse nga 25 deri tek 50 ai do bëj një far rotate. Ndërkohë mund ta bëjmë export, dhe exportin gjithkohë se kemi parë që export movie dhe lëm një destinacion, një vend, po lë desktop dhe po vendos emrin dhe mbiemrin tuaj. Ju do vendosni name-in tuaj. Save as type është animated GIF. Javim OK. Ndërkohë këtë punë mund ta importojmë, pra mund ta vendosim si imazh në një PowerPoint, në një prezantim PowerPoint. Varet nga Windows-i që të ke dhe nga versioni
që ti përdor të Microsoftit dhe zgjedhim. Kam instaluar të 2013-s, pra po bëj apjen e PowerPointit. Dhe nuk e marrë të bardhë, po marrë një shablon të gatshëm. Atëherë marrë një shablon të gatshëm. Shablonin quhen thjesht template të gatshëm dhe bëjmë create. Pasi bëni create, në slajdin e parë ju do vendosni design by emrin tuaj, kurse në pjesën e poshtme dhe ky slajd ekzistues, vendosni klasën që jeni. Ndërko shtoni një slajd tjetër, pra shtoni të thjesht të bardh, pra bosh, dhe këtu mund të shtojmë një insert picture dhe selektojmë foton që ne kemi lënë në desktop. Dhe insert, e kemi në desktop dhe kemi vendosur një emër, pra shikoni, kemi parasysh çfarë emri kemi vendosur fotos. Në rastin tim, unë kam vendosur emrin name. Pra selektoj dhe bëj insertin e saj. Mund të ndryshoj për masat e imazhit dhe për të bërë preview mund të slideshow, mund të bëni direkt slideshow ose të shtypni me F5-at, kjo ajo të filloj nga from beginner. Mund të ndryshojmë dhe për masat e saj dhe e save-ojmë këtë material dhe të japim browse, por të keni parasysh që në rastin tim që kam dhënë browse, kam pa dashje kam selektuar Google Google Drive, OneDrive, më falni, OneDrive. Nëse ju keni OneDrive mund ta përdorni aty, por njësësi ju mund ta sejvoni lokalisht atë. Po klikoni me computer dhe pjesën browse dhe i lini një destinacion, siç bëm te pjesa e fotos. Këtu vendosni përsëri design by emrin tuaj, dhe të dyja materialet, edhe foto, edhe PowerPointin, do t'i dërgoni në Google Classroom. Atëherë le të mbyllim të gjitha dhe dërgoni punët. Atëherë shihemi në videot e tjera.